Por sa i përket mendjes shkruar, në vërtetën tashmë ndjehet nevoja për të patur një ligj. Kuptohet një ligj jo ai si ai që ka qenë, i cili është konsideruar një ligj i papërshtatshëm, deri diku represiv në shtyp. Po do jetë një ligj që të rregullojë raportet midis shtypit dhe organeve të tjera, do të rregulloj mbrojtjen e shtypit nga dhuna represive e shtetit, po njëkohësisht do të mbroj edhe qytetarët e lirë që ata të mos dhunohen nga shtypi. Interesat e individit të tjerë të mbrohen pra, me atë ligj.